Me emrin Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. Falendrimi takon Allahut, Zotit të botrave. Më shiruesit, më shirëbërësit, sunduesit të ditës së gjykimit. Ty të adhrojmë dhe prej teje ndihmë kërkojmë. Udhëzona në rrugën e drejtë, në rrugën atyre ndaj të cilëve ke bekimin, e jo në të atyre që je i hidhruar dhe që kanë humbur. Me emrin Allahut, Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Elif, Lam, Mim. Ky është libri që nuk ka dyshim në te, sepse është prej Allahut, është udhëzues për ata që janë të devotshëm, të cilët e besojnë të fshehtën, e kryejnë faljen, namazin dhe prej asaj që nuk e kemi dhënë, ata japin zekat, sadaka e tjera. Dhe ata të cilët besojnë në atë që të shpallë ty dhe në atë që është të shpallur para teje dhe që janë të bindur plotësisht për jetën e ardhshme në botën tjetër, ahiretin. Të tillët janë të udhëzuar nga Zoti i tyre dhe vetëm ata janë të shpëtuarit. E ata që mohuan Kur'anin dhe Muhammedin, për ta është njësoj u atërhoqe vëretjen apo nuk u atërhoqe, ata nuk besojnë. Allahu u ambyllë atyre zemrat, veshët e tyre dhe në të pamurët e tyre ka një perde, e ata ka një dënim të madhë. Ka disa njerëz që thonë, ne i kemi besuar Allahut dhe jetës tjetër, ahiretit, po në realitet ata nuk janë besimtar. Ata përpiqen të mashtrojnë Allahun dhe ata që besuan, po në të vërtet ata nuk mashtrojnë tjetër pos vetë vetes, por ata nuk e jetojnë. Në zemrat e tyre kanë sëmurje, e Allahu ushton sëmundje edhe më shumë, e përshkak se ata përgënjeshtruan, pësojnë dënim të dhemshëm. E kur atyre u thuhet, mos prishni rendin në tokë, ata thonë, ne jemi vetëm përmirësues, paqëtues. Veni re, ata në të vërtet janë shkatruesit, por nuk e kuptojnë. Dhe kur atyre u thuhet, besoni, sikur se besuan njerëzit, ata thonë, atë besojmë ashtu sikur se besuan mendjeletit. Në të vërtet ata dhe mua ata janë të mendjeletit, por nuk e dinë. E kur i takojnë ata që besuan, thonë, ne kemi besuar, por kur veqohen me djajt, parin, e vetë u thonë, ne jemi me ju, ne vetëm jemi të adhur me besimtarët. Allahu ndëshkon tadhjet e tyre, duke lënë të bredhin edhe më shumë në bosmesimin e tyre. Të tjidh janë që e ndëruan të vërtetën besimin me të pavërtetën mosbesimin, pra tregtia e tyre nuk pati fitim dhe ata nuk qenë të vetëdijshëm në punën e tyre. Shembulli i tyre në hipokrizi është si shembulli i atij që ndjes një zjarr dhe posa të ndritej vendin dhe rreth tij, Allahu u shuan dritën e tyre dhe i lë në errësira që nuk shohin. Besin në errësi, të shurdhër me mec dhe të verbër, andaj ata nuk kthehen nga ajo rrugë e tyre e keqe. Ose shembulli i tyre është si ndonjë shi i rret prej së larti me errësirë, me bubullim e me vetëtim. E prej frikës së vdekjes nga rufeja, ata vejnë gishtat në veshët e tyre. Po Allahu është rrethuesi i mosbesimtarëve, ati nuk mund t'i shpëtoj askush. Vetëtima gati u amer të pamurit, dhe saher që ajo u bën drita tyre, ata ecin në te, e kur u erësohet, mbesin aty. E si kur të donë të Allahu, do t'u amer të dëgjuarit, me krismën e bubullimës, dhe të pamurit, me shkëndijen e vetëtimës. Vërtet, Allahu është i plot fuqishëm për çdo gjë. O njerëz, adhurojeni Zotin tuaj, i cili ju krijoi juve edhe ata që ishin para jush, ashtu që të jeni të devotshëm, të shpëtuar. Ai, i cili për ju bëri tokën shtrat, vend banim, e qiellin kulm, e prej qiellit ju lëshoi shi me të cilin ju siguroi dhoje të frutave si ushqim për ju, pra mos i përshkruani Allahut shok, duke qenë se ju e dini që ai nuk ka shok. E në qoftë se jeni në dyshim në atë që ne ja shpallëm gradualisht robit ton, atëherë sidhni e ju një kaptin të ngjashme si ai Kurani dhe thirrni për ndihmë
dëshmitarët tuaj, zotrat, pos Allahut, nëse jeni të sinqert në thënje tuaja se Kurani nuk është prej Zotit. E mos paqit bërë deri më tash asë që do të bëni kur, dhe në të armen atëherë ruaju një zjarit, lënd e të cilit janë njerës dhe gurët që është i përgaditur për mosbesimtarët. E përgëzoi ata që besuan dhe bën vepra të mira, se ata do të jenë në xhenete në të cilët rrjedhin lumenjt. Sa herë që u jepë ndonjë ushqim nga frutat e tij, ata thonë: "Ky është që me të u ushqyem edhe më parë." Nga se u sillet ushqimin gjashëm, vetëm në formë e jo edhe në shije. Aty do të kenë ata bashkëshort të pastra dhe aty do të jenë përgjithmonë. Allahu nuk nguron që të marrë çfarë do shembulli, qoftë mbushkoj a diçka edhe më e imët se ajo. Përsa u përket atyre që besuan, ata e dinë se ai shembull është i vërtet nga Zoti i tyre. Ndërsa ata të cilët mohuan do të thonë: "Deshi Allahu me këtë si shembull, ai me të humb shumë, me të udhëzon në rrugën e drejtë shumë, po me përjashtim të atyre që janë jashtë rrugës, ai me të nuk humb tjetër." Ata që e thyin besën e dhënë Allahut, pasi që është lidhur ajo dhe e këpusin atë që Allahu ka urdhëruar të jetë e kapur, e edhe bëjnë shkatrime në tokë, të tillët janë ata të dështuarit. Si e mohoni Allahun? E dihet se ju ishit të vdekur, a ju ngjalli? Mandej ju bën të vdisni e pas të jurin ngjall, e mandej tek ai do të ktheheni. Ai, Allahu, është që për juve krijoi gjithçka në tokë. Pastaj vullnetin e vet ai drejtoi qiellit dhe i përsosi ata 7 qiej. Ai është i gjithdijshmi për çdo gjë. Përkujto Muhammed, kur Zoti yt u tha engjëjve: "Un po krijoj, po përcaktoj në tokë një zëvendës." Ata thanë: "A do të vesh në te atë që bën çrregullime dhe që derdh gjaqet, e në te a madhrojmë ty me lavdrimin tënd dhe plotësisht e adhrojmë?" Ai tha: "Unë di atë që ju nuk e dini." E ai, Zoti, i amësoi Ademit të gjitha emrat e sendeve. Pastaj ata ua prezentoi engjëjve dhe u tha: "Më tregoni për emrat e këtyre sendeve të emërtuara. Nëse jeni të drejtë, çka mendoni?" Engjëjt thanë: "Ti je i pameta, ne nuk kemi dije tjetër përveç atë që na e mësove ti. Vërtet, ti je gjithdijshmi i urti." Zoti tha: "O Adem, njoftoi ata engjëjt me emrat e atyre sendeve." E kur u rrëfeu atyre për emrat e tyre, Zoti tha: "A nuk u kam thënë juve se unë mëse miri e di fshehtësinë e qiejve e të tokës dhe mëse miri e di atë që ju e publikoni dhe atë që e mbani mbështet?" E kur u tham engjëjve: "Për uluni, bini në sejdë Ademit," ata me njëherë ju përullën, mërë përjashtim të iblisit, djallit. A i refuzoi dhe u mbajt në të madh dhe u bë pabesimtar. E ne i tham: "O Adem, ti dhe bashkëshortja juaj banoni në xhenet dhe hani lirisht nga frutat e ti ka të doni, po mos ju afroni asaj bime, peme, e të bëheni zulumqar të vetvete suaj." Po djadhi i bëri që ata të dy të mashtrohen në atë pem ose xhenetin, dhe i nxorë ata nga ajo e mirë që ishin në te, e ne u tham: "Zbritni, dilni, jeni armiki njëri tjetrit, e ju deri në një kohë në tokë keni vend banim dhe dëfrim." E Ademi prej Zotit të vetë pranoi disa fjalë lutje, prandaj ai ia fali gabimin. Ai është mëshirues dhe pranues i pendimi. Ne u tham: "Dini prej atyit që të gjithë, e juve gjithqysh do t'u arri udhëzim prej meje, e kush pranon udhëzimin tim, për ata nuk ka as frikë as që do të brengosen." A ata që mohuan dhe përgënjeshtruan argumentet tona, të tillët janë banuës të zjarit, ata do të jenë aty përgjithmonë. O bitë e Israilit, kujtoni, jeni mirënjohës për të mirat e mia, të cilat u adhurova juve dhe zbatoni premtimin që më keni dhënë mua. Unë zbatoj atë që u premtoa dhe të më keni frikë vetëm mua.
dhe besoni atë që e shpalla, Kuranin, e që vërteton atë që i keni ju e mos u bëni mohues të partë të ti, dhe mos ndroni ajetet e mia, Kuranin, me një vlerë të pakt, por vetëm mua të ma keni dronë. E mos e ngatroni të vërtetën me të pavërtetën, dhe me vetë dije të fshehni realitetin. Falni e namazin dhe jepni zeqatin, dhe falnu me ata që falen, binën rukuem me ata që binë. Apo ju dhroni, thirni njerëzit për punë të mira, e vetën tuaj po e haroni, ndërsa ju e lexoni librin të vratin, a nuk po mendoni. Kërkoni ndihmë në të gjitha çështjet, me durim dhe me namaz, vërtet, ajo është e madhe, vështirë, por jo edhe për ata që kanë frikë Zotin. Të cilët janë të bindur se do të atakojnë Zotin e vetë dhe se ata do t'i kthehen atij. O bijtë e Izraelit, përkujtone dhuntin time të cilën u adhurova, dhe unë ju pata të parët tuaj, dalua ndaj njerëzve të tjerë të asaj kohe. Dhe ruajun një dit kur askush askujt nuk do të mund t'i kryej asgjë, kur nuk pranohen për te, jo besimtarin, do një ndërmjetësim dhe nuk pranohet për te kompensim, as që do të ndihmohen ata, pajtorët. Përkujtoni edhe kur u shpëtuan prej popullit të faraonit, që nga ai shjua dënimin më të idhët, dhe ua theruar bitë tuaj e duke ua lënë gjallë gratuaja, e këtë tortur përjetuat një sprovim të madh nga Zoti juaj. Dhe kur për ju e ndam detin e ju shpëtuam, ndërsa i tharët e faraonit i fundosëm e ju i shihnit me sytë tuaj. E kur i premtuam Musait, ti a japim të vratin, 20 net, pas ti ju, pas i shkoj a i për të vrat, e adhruat viqin, ju ishit dëmtuas të vetësuaj. Mandej edhe pas asaj u afalem gabimin, ashtu që të falenderoni. Dhe përkujtoni, kur i adha Musait librin, dadhuesin në mënyrë që të udhëzoni në rrugë të drejtë. Dhe kur Musai popullit të vet i tha, o populli im, me adhurimin e viqit në vend të Zotit, ju i bët zulum vetvetes, pra pendohuni para krijuesit tuaj dhe mbytni vetveten. Kjo për ju është të mësë miri të krijuesi juaj. E ai u apranoi pendimin tuaj, ai është mëshirues nda e pranon shumë pendimin. Dhe kur i that, o Musa, ne nuk të besojmë ty derisa ta shohim Allahun haptazi. Atëherë juve u rrëmbeu rufeja, zjari, dhe ju e shihnit. Pastaj që të jeni mirënjohës pas vdekjes suaj, juve ju ngjallëm. Dhe ne bëm që rret t'ju bëjnë juve hije, ju furnizuam me rëshirë të ëmbël dhe me shkurtëza. Ju thamë, hani nga të mirat që ju furnizuam. Ata nuk qenë mirënjohës, por neve ata nuk na bën kurfar dëmi, por ata dëmtuan vetveten. E kur ju thamë, hyni në këtë fshat, vend banim, dhe hani në të lirisht ku të dëshironi, e hyni në derën e fshatit për ullur dhe thuani, hitatun, ndjes, në ua falim mëkatet tuaja, e bamirësve ua shtojmë shpëblimin. E ata që ishin mizor, ata që u ishte thën e ndryshuan me një fjalë tjetër, e ne përshkak se ata kundështuan, lëshuam nga qiedhi një dënim kundër atyre që ishin mizor. Dhe përkujtoni kur Musai kërkoi ujë për popullin e tij, e ne i thamë, bjeri gurit me shkopin tën, atëherë nga ai gufuan 12 kroje që se cili grup e dinte vendin ku do të pinte ujë. U thamë, hani dhe pini nga begatit e Allahut, e mos vazhdoni të jeni çrregullues në tokë. Madje kur ju thatë, o Musa, ne nuk mund të durojmë, hamë vetëm një ushqim të njëjtë. Lute pra Zotin tënd për ne të na furnizoj me diçka mbin toka prej perimeve të saj, prej tranguje, prej hudrave, prej thjerze, grosh, dhe prej qepove të saj. Musai tha, a kërkoni të ndëroni të miren për atë që është më e thjeshtë?
Zdirgjuni pra në qytet, se aty do të keni atë që kërkoni. E mbi ta rëndoi poshtrime dhe skamja, ata kundër vetes shkaktuan hidhërimin Allahut. Kjo ndolli nga sa ata mohonin argumentet e Allahut, mbytnin pejgamberet pa kurfa të drejte, dhe për shkak se kundështuan dhe i kalonin kufit në të keqe. Vërtet, ata që besuan, ata që ishin jehudi, krishterët, sabejët, kishun lëshuar fene adhronin engjejt, kush besoi prej tyre, sinqerisht, Allahun. Dhe botën tjetër dhe bëri vepra të mira, ata e kanë shpërblimin e te zoti i tyre. Për ta nuk ka frikë, as nuk kanë përse të pikëllohen, pasi që besuan Allahun, librat të dërguarit në mesin e të cileve edhe Muhammedin. Përkujtoni, kur ne patëm marë për jush besën tuaj, ngritëm bi ju kodrën, turin, u thamë, veproni si pas ati, dhe vratit, qua dhamë me seriozitet, e mësoni atë që është në te, ashtu që të ruheni. E pas asaj, besës, ju më vonë i akthyet shpinën e po të mos ishte mirësia dhe mëshira e Allahut ndaj jush, ju do të ishit prej të dëshpëruarve në të dy jetrat. Ju tanë me e keni të njohur çështjen e atyre nga mesi juaj që nuk respektuan urdhërin në të shtunën, e ne u thamë, shëndroni në majmun të përbuzur. Ata shëndrimin e tyre e bëm mas ndëshkuese për ata që e përjetuan me sy dhe për të pastajshmit, por edhe si këshidh për të devotshmit. Përkujtoni edhe kur Musa i popullit të vet i tha, Allahu ju urdhron ta therrni një lop, ata than, a bën tallje me ne? A i tha, Allahu t'i mbështetim të më ruaj e të mos bëhem nga ignorantët. Ata than, lutë Zotin tënd për ne, të na sqaroj çfarë është ajo. A i tha, a i thot se ajo është një lop as i vjetër, e moshuar, as e re, mësqer, është e mesme, zbratoni pra atë që urdhrojeni. Ata than, lutë Zotin tënd për ne, që të na sqaroj çfarë është ngjyra e saj. A i tha, a i thot se ajo është një lop e verdh, ngjyra e saj është e fort që kënaq shkuesit. Ata than, lutë Zotin tënd për ne, që të na sqaroj çfarë është ajo, se lopët na janë përzier, janë bërë të ngjashme, e ne do ta gjejmë të vërtetën në dasht Allahu. A i tha, a i thot se ajo është lop jo e lodhur, duke lëruar tokën, as duke ujitur bimët, ajo është pa të meta, dhe në të nuk ka shenjë, gjyrë tjetër. Ata than, e tash na e sqarohe sakt dhe e therën atë, e për pak e lanë pa e kryer punën. Përkujtoni, kur e patët mbytur një njeri dhe u kundushtuat me zveti për te, e Allahu është zbuluës i asaj që mbanit mshet. E ne u thamë, më shoni ati të vdekurit me një pjesë të saj të lopës e therur. Ja kështu Allahu në gjallë të vdekurit dhe u asqaron argumentet e veta, ashtu që të kuptoni. Edhe pas fakteve të qarta, zemrat tuaja u bën pasandej të forta siguri, edhe me të forta, sepse ka nga gurët prej të cileve gufojnë lumenjë, e ka disa prej tyre që qahen dhe prej tyre buron ujë. Madje ka prej tyre që nga frika ndaj Zotit rrokullisen të të pjetë nga maje e kodrës. Allahu nuk është i pakujdesshëm ndaj asaj që veproni ju. A shpresoni se do t'u besojnë ata juve, jehudit, kur dihet se një grup prej tyre dëgjuan fjalit e Allahut, edhe pse i kishin kuptuar, e duke qenë të vetëdijshëm ç'bënin, i ndryshuan ato. E kur takonin ata që kishin besuar, muslimanët, thonin, ne kemi besuar, e ku veqoheshin ata me zveti thonin, apo ju tregoni atyre muslimanëve për atë që Allahu u shpalli juve në Tevrat rreth Muhamedit, që ata para Zotit tuaj të kenë argumente kundër jush, a nuk jeni duke kuptuar? A thua nuk e din ata, jehudit, se Allahu e di atë që ka e fshehin dhe atë që ka e publikojnë. E ka disa prej tyre që janë analfabet, nuk e kuptojnë librin, por jetojnë vetëm në shpresa, duke mos qenë të sigurt. Është të shkatrim për ata që me duart e veta e shkruajnë librin e pastaj thonë, ky është prej Allahut,
E për të arritur me te një fitim të pakt, pra është shkatrimi madh për ta që ka shkruan duart e tyre dhe është shkatrimi madh për ta ajo që ka fitojnë. Ata edhe thanë, neve nuk do të na kapë zjari vetëm për disa ditë të numëruara. Thuaj, a mos keni marë prej Allahu ndonjë premtim, e Allahu nuk e thyen premtimin e vetë, ose jeni duke thënë për Allahu atë që nuk e dini. Po, do të ju kapë zjari, a i që bën keq dhe që e vërshojnë gabimet e ti, ata janë banuës të zjarit, aty janë përgjithmon. E ata që besuan dhe bën vepra të mira, ata janë banuës të gjenetit, aty janë përgjithmon. Përkujtoni, kur ne morëm zotimin e bijve të Israilit, mos adhroni tjetër kë, përveç Allahun, të sidheni mirë ndaj prindërve, ndaj të afërmve, ndaj jetimëve, ndaj të varfëve dhe njerëzve, u thuani fjalë të mira. Falni e namazin dhe jepni zeqatin, e pastaj ju e thyet zotimin dhe përveç një pakise për jush, i akthyet shpinën zotimit. Do kur morëm zotimin tuaj që të mos derni gjakun tuaj, të mos dëboni vetën tuaj nga vendi juaj, e ju e pranuat da i dëshmonije. Pastaj që ju jeni ata që mbyt një njëri tjetrin, i dëboni disa prej jush nga vendi i tyre duke bashkëpunuar kundër tyre, si është mëkat e padrejt, e nësa ata bijen të ju në robri, ju jep një kompensim për i liruar ata, e dëbimi i tyre nga vendi është indaluar për ju. A e besoni një pjesë të librit e tjetrën e mohoni, mund të jetë ndëshkimi ndaj atij që punon ashtu prej jush, pos poshtrim në jetën e kësaj bote, e në ditën e gjykimit ata hidhen në dënimin më të ashpër. Allahu nuk është i pakujdesshëm ndaj asaj që veproni ju. Të tillë janë ata që e vlerësuan jetën e kësaj bote mbi botën tjetër. Andaj atyre as nuk do të lehtësohet dënimi, as që do të ndihmohen ata. Ne i patëm dhënë Musait librin dhe pasti patëm dërguar shumë pejgamber. Isait, birit të Merjemës, i dham argumente, mrekulli, dhe e fuqizua me Gjibrilin, shpirtin e shenjt. E sa herë që u erdhi ndonjë i dërguar me çka nuk u pëlqeu juve, a nuk u bët krye lart dhe disa prej tyre i përgënjeshtruat e disa i mbytet. E, jahudit e kohës e Muhamedit thonë, zemrat tona janë në këllëf, jo, po për shkak të mosbesimit të tyre, Allahu i ka mallkuar, andaj pak janë që besojnë, ose pak se në besojnë. E kur u erdhi atyre prej Allahut libri, Kurani, që është e vërtetuesi ati që e kishin pranë, e që para se të vinte e kërkonin ndihmën e ti kundër mos besimtarve, e mohoan atë, Muhamedin, që e njihnin kur u erdhi. Pra mallkimi Allahut qoftë kundër mos besimtarve. E shëmtuar është ajo për çka ata e shiten vetveten. Atë që e shpalli Allahu të mos e besojnë nga zilia, për shkak se Allahu nga mirësia e ti të shpall ati që dëshiron nga robt e vetë. Andaj merituan zemrim mbi zemrim, gazep mbi gazep, mos besimtarët kanë dënim që i poshtron. Dhe kur atyre u thuat, besoni atë që e shpalli Allahu, ata thonë, ne besojmë atë që na u shpall neve, kurse e mohojmë atë pas ti. Edhe pse është e vërtetuesi ati që e kanë ata dhe është i vërtet. Thuaj, nëse jeni besimtar, pse i mbytnit më par pejgamberet e Allahut? Juve u pat ardhur Musai me argumente, por pas ti ju e adhruat viqin, por ju ishit mizor. Përkujtoni, kur morëm premtimin tuaj dhe mbi ju ngritëm kodrën tur, u thamë, merni këtë që u dhamë seriozisht dhe dëgjoni, respektoni. Ata thanë, dëgjuam me vesh e kundërshtuam, e për shkak të mosbesimit të tyre, adhurimin ndaj viçit ishte përzier me gjak në zemrat e tyre. Thuaj, nëse jeni besimtar, besimi juaj është duke u udhëzuar keq. Thuaj, nëse bota tjetër xheneti tek Allahu është vetëm për ju, e jo edhe për njerëzit e tjerë, nëse jeni të sinqert, kërkon vdekjen e shkoni më shpejt. E për shkak të veprave të tyre, mëkateve, ata ku nuk e dëshirojnë atë, Allahu di për zullumqarët. Është e sigur se njerëzit më lakmues për të jetuar, ti ke për të gjetur ata, jahudit,
bile edhe më lakmuese dhujtarët. Do njëri prej tyre dëshiron të jetoj 1000 vjet, por dhe sikur të jetoj, ajo jeta e gjatë nuk do të shpëtoj atë prej dënimit. Allahu sheh që a veporajnë ata. Thuaj, kush është armiki Gjibrilit? Është armiki Allahut, e ai me udhrin e Allahut e zbriti Kuranin në zemrën tënde, që është vërtetues i asaj që ishte më parë dhe udhërrëfyes e përgëzues për besimtarët. Kush është armik i Allahut, i engjive të ti, i të dërguarve të ti, i Gjibrilit dhe i Mikailit, ai është mos besimtar, Allahu pa dyshim është armik i mos besimtarve. Ne të kemi shpallur ty, Muhammed, argumente të qarta dhe ato nuk i mohon askush, përveç atyre që kanë dal respektit. Nuk besojnë argumentet tona se, saher që ata kanë dhënë ndonjë premtim, një grup prej tyre e hodhe atë, por shumica e tyre nuk beson. E kur u erdhe atyre ndonjë i dërguar prej Allahut, vërtetuos e asaj që kishen ata, një grup prej tyre të cileve ju kishte dhënë libri, e holli pas shpine, librin e Allahut, kinse nuk dinin asgjë. E hodhën librin e Zotit, e ndoqen atë që thonin djajt në kohën e sundimit të Sulejmanit. Por Sulejmani nuk ishte i pafe, djajt ishin të pafe, sepse u mësonin njerëzve magjin. Ndoqen edhe çka u zbritin në Babil dy engjive, Harutit dhe Marutit, ata të dy nuk i mësonin askujt magjin, para se ti thonin, ne jemi vetëm sprov, pra mos u bën i pafe, e mësonin njerëzit prej atyre dyve atë magji me çka ndanin burin prej gruas së vet, por pa lejen e Allahut me atë askujt nuk mund t'i bënin dëm dhe ashtu mësonin çka u sidhte dëm e nuk u sidhte dobi atyre. E ata, jehudit, e kanë ditur se ai që holli librin e zgjodhe atë magjin, ai në botën tjetër nuk ka ndonjë të drejtë në mëshirën e Zotit, po ta dinin ata se për çka e shiten vetveten, ajo është shumë e keqe. E sikur të kishin besuar ata dhe sikur të ishin ruajtur prej mëkateve, po të dinin shpërbrimin prej Allahut do të ishte shumë më i dobishëm. O ju që keni besuar, mos thuani rajna, po thuani unë dhurna dhe respektoni, mos besimtarët kanë dënim të dhëmshëm. As ata, idhëtarët e librit që nuk besuan, e as idhujtarët që duan që juve të ju vinë ndonjë e mirë nga Zoti juaj. Mirë po, Allahu me mëshirën e vetë veçon atë që dëshiron, Allahu është Zot i mirësirë së madhe. Ne nuk abrogojmë, pezullojmë, asnjë nga argumentet tona, apo ta hedhim në hares e të mos sjellim edhe më të dobishëm se ai, ose të ngjashëm me të. A nuk e ke ditur se Allahu është i plot fuqishëm për çdo send? A nuk e ke ditur se vetëm Allahut i takon sundimi i qiejve e i tokës, dhe se pos Allahut nuk kemi as mbrojtës, as ndihmëtar? A doni të pyetni të dërguarin tuaj, sikur se u pyet më par Musai? Ai që e ndron besimin me bos besimin, ai tanë më e ka humbur rrugën e drejtë. Shumë idhëtar të librit, jehudi, krishter, edhe pasi që ju është bërë e qartë e vërteta, nga vetë zilia e tyre personale dëshiruan që pas besimit tuaj t'ju kthejnë në mos besimtar, pra ju lini dhe largoni prej tyre derisa Allahu ta sjell urdhrin e vet. Allahu ka mundësi për çdo send. Kryeni faljen, namazin dhe jepni zekatin, e çfarë do të mirë që përgatitni për veten tuaj, atë e gjeni tek Allahu. Ska dyshim, Allahu përcjell çdo veprim tuaj. Ata edhe thanë, kurse si nuk ka për të hyrë kush në xhennet, përveç ati që është jehudi ose i krishter. Ato janë fantazi të tyre. Thuaju, sillni argumentin tuaj, çka thoni, po që se jeni të drejtë. Nuk është ashtu, si thonë ata, po aje që është dorëzuar Allahut dhe është bamirës, aje ka shpërblimin e vetë të Zoti i ti, për ata nuk ka frikë, as nuk kanë pse të mërziten. Jehudit thanë se të krishterët nuk janë të mbështetur në asgjë, nuk kanë fe të vërtet. Edhe këtë krishterët thanë se jehudit nuk janë të mbështetur në asgjë, duke qenë se ata të dy palët e lexojnë librin. Po kështu si thënjet e tyre, thanë edhe ata që nuk dinin,
i dhujtarët për Muhamedin. Po në ditën e gjykimit, për atë që ata nuk pajtoheshin, Allahu gjykon ndërmjet tyre. E kush mundet të jetë më mizor se ai që në xhamit të Allahut pengon të përmendet emri i tij, të bëhet ibadet dhe përpiqet për shkatrimin e tyre? Atyre ndryshe nuk u takoi të hynë vetë në to, vetëm duke qenë respektuës të tyre e jo rënues. Ata në këtë jetë kanë nënçmim e në botën tjetër dënim të madh. Të Allahut janë edhe anët nga lindja dhe nga perëndimi, dhe ka këto që të këthejeni, aty është të anë e Allahut. Vërtet, Allahu është i gjërë në bujari e i dishëm. Ata, i thtarët e librit, thanë, Allahu ka fëmi, i pastër është ai nga kjo emet, e ti është gjithçka në qiell e në tokë, gjithçka është nështruar ati. Ai është shpikës i qiellve e i tokës, pa kurfar modeli të mëparshëm, e kur dëshiron diçka, ai vetëm i thotë, bëhu, në atë moment bëhet. Ata që nuk din, kur e shitet, politeist, thanë, përse të mos na flas neve Allahu, ose të na vinë ndonjë argument. Po kështu, thënjet e tyre në mënyrë të njëjtë, i patën përsëritur edhe ata që ishin para tyre. Të njëjta janë zemrat e tyre, ne tani më sqaruam argumentet për një popull që dëshiron të bindet. Ne të dërguam ty me të vërtetën, Kuranin, përgëzuas dhe qortuas, e ti nuk je përgjegjës për banuesit e xhehenemit. As jehudit e as krishterët kur nuk do të jenë të kënaqur me ty deri që të pasosh fenë e tyre. Thuaju, udhëzimi i Allahut është udhëzimi i drejtë, e nëse pasi që të ka ardhur ty e vërteta shkon pas mendimeve të tyre, nuk ka kush të ndihmoj e as të mbroj nga Allahu. Atyre të cilëve u dham librin dhe të cilët e lexojnë drejt ashtu si është, ata e besojnë atë, Kuranin. Ata që e mohojnë atë, të tillët janë ata që dështuan, në dynja e në hajret. O bitë e Israelit, kujtoni të mirat e mia qua drova, që ju dalloa mbi njerëzit tjerë të asaj kohë. Dhe ruajuni një ditë kur askush nuk do të mund të ndihmoj tjetrin për asnjë send, nuk pranohet për askujt kompensim, nuk do t'i bëj dobi askujt ndonjë ndërmjetësim, dhe as që do të ndihmohen mëkatarët. Përkujto, o i dërguar, kur Zoti i vet Ibrahimin e provoi me disa obligime, e ai i përmbushi ato, e ai i tha, unë do të bëj ty prijes imam të njerëzimit, ai i tha, bën o Zot, edhe nga pasardhësit e mi, Zoti, tha, mirësin time nuk mund të gëzojnë mizorët. Dhe kur shtëpin, qaben, e bëm vendkthimi dhe vendsigurie për njerëzit, u tham, vendin ku qëndroi Ibrahimi pranonje për vendfalje. Ibrahimin dhe Ismailin i urdhëruam, ju të dy pastroni shtëpin time për vizituesit, për ata që qëndrojnë aty dhe për ata që falen aty. Dhe kur Ibrahimi tha, Zoti im, bëne këtë një qytet sigurie dhe banorët e ti që besuan Allahun dhe jetën tjetër, furnizoj me dhoje të frutave. Ai, Allahu, tha, e furnizoj, edhe ati që nuk besoj, do t'ja mundsoj shfrytëzimin e frutave për një kohë të shkurtër, e pastaj do t'a shtyej në dënimin e zjarit, e sa përundim i shëmtuar është ai. Edhe kur Ibrahimi dhe Ismaili, duke i ngritur themelet e shtëpis, qabes, luteshin, Zoti ynë pranoje prej nesh se me të vërtet ti e që ndëgjon dhe di. Zoti ynë, bëna neve dyve besimtar të sinqert ndaj teje dhe nga pasardhësit tan, njerëz të bindur ndaj teje, na i mëso rregullat e ibadetit, adhurimit, tan dhe falna neve, vërtet ti e që fal je mëshirues. Zoti ynë, dërgon ndër ta, nga gjiu i tyre të dërguar që t'u lexoj atyre ajetet tua, t'u mësoj atyre librin dhe urtësin, e ti pastroj prej ndysisë dhe idhujtarisë ata. Ska dyshim se ti je nga njësi i dishmi. E kur largohen prej fesë e Ibrahimit përveç ati që poshtron vetë veten, në atë e bëm të zgjedhur në këtë bot,
kurse në botën tjetër ai është njëri prej të lartëve. Kur Zoti i vet ati i tha, dorzou, a i tha, ju kam dorzuar Zotit të gjithësis. E Ibrahimi i porositi bitë e ti me këtë fe, edhe Jakubi u than, o bitë e mi, Allahu a zgjodhi fen islame juve, pra mos disni ndryshe, por vetëm duke qenë musliman. A ishit ju i thartë të librit të shmitar, kur Jakubit ju afrua vdekja, a i bive të vetë u tha, ka do të adhroni pas meje? Ata than, do të adhrojmë Zotin tënd dhe Zotin e prindrëve tuaj, Ibrahimit, Ismailit, Isakut, një të vetëm Zot dhe ne vetëm atij jemi dorëzuar. Ai ishte një popull që kaloi, atij i takoi ajo që fitoi, e juve u takon ajo që fituat, prandaj ju nuk jeni përgjegjës për atë që vepruan ata. Ata, i thartë të librit, than, bëhuni jehudi ose të krishter e gjeni rrugën e drejtë. Thuaj, jo, asnjërin, por fen e drejtë të Ibrahimit, që ai nuk ishte nga idhujtarët. Ju, besimtar, thuani, ne i besuam Allahut, atë që na u shpall neve, atë që u shpall Ibrahimit, Ismailit, Isakut, Jakubit dhe pasardhësve të Jakubit që ishin të ndarë në 12 kabile, atë që i është dhënë Musait, Isait dhe atë që u është dhënë nga Zoti tyre pejgamberve, ne nuk bëjmë dallim në asnjërin prej tyre dhe ne vetëm atij jemi bindur. Në qovë se ata besuan ashtu si që besuat ju, ata vërtet kanë gjetur rrugën e drejtë, e nëse refuzojnë, atër ata janë kundërshtar, opozit, po ty Muhammed, kundër tyre do të mjaftoj Allahu, a është dëgjuesi i dishmi. Kjo fe jona është ngjyrosi i Allahut, e kush ngjyros me fe më mirë se Allahu, ne vetëm atë e adhurojmë. Thuaj, a doni të ngrindeni me ne për Allahun, e ai është Zoti ynë dhe Zoti juaj dhe ne kemi vepra, shpërblimin e veprave tona, e ju keni vepra tuaja, por ne jemi besimtar të sinqert ndaj ti. A pretendoni se Ibrahimi, Ismaili, Isaku, Jakubi dhe pasardhësit kanë qenë jehudi ose të krishterë? Thuaj, a e dini ju më mirë apo Allahu, kush është më mizor se ai që e ka dëshmin e Allahut pran veti dhe e fshef? Allahu nuk është i panjoftë me veprimet tuaja. Ai ishte një popull që shkoi, të cilit i takoi ajo që fitoi, e juve u takon ajo që fituat, prandaj ju nuk jeni përgjegjës për atë që ata vepruan.